Pas më shumë se 6 orë debatësh, Zoti Laschet siguroi 31 nga 46 votat e anëtarëve të Komitetit Ekzekutiv të Bashkimit Kristian-Demokrat, që përfaqësojnë më shumë se 77.5% të votuesve, thanë burime pranë partisë. Wir sind in der CDU. Është rëndësishme që CDU, CSU futen në fushat të bashkura. CDU nuk mund të fitojë zgjedhjet pa CSU, tha Zoti Laschet. Disa orë pas zgjedhjes së Zotit Laschet nga partia e tij, udhëheqësi i shtetit gjyqor gjerman të Bavarisë, Markus Söder, shprehu mbështetje për rivalin e tij si kandidat i bllokut konservator për kancelar për të zëvendësuar zonjën Angela Merkel pas zgjedhjeve të përgjithshme të shtatorit. Die CDU hat gestern Abend getagt und entschieden. CDU mblodh dje dhe mori një vendim që respektoi. I telefonova Zotit Laschet dhe urova: ne ofrojmë atij mbështetjen e plotë gjatë asaj për të cilën mendoj se do të jetë një fushatë e vështirë elektorale. Ne do ta mbështesim atë dhe e them edhe në emrin e partisë CSU. Para zgjedhjes së Zotit Laschet si kandidat i bllokut për kancelar, anketa tregonin se Zoti Söder gëzonte më shumë popularitet. Një sondazh nga ARD Deutschland Trend i publikuar të premten tregonte se 72% e votuesve konservator e konsideronin Zotin Söder më të përshtatshëm për kancelar të vendit. Sipas Institutit të Sondazheve Infratest Dimap, vetëm 17% e konservatorëve favorizonin kandidaturën e Zotit Laschet për kancelar. Sipas anketave, konservatorët gëzojnë një përsi të ngushtë përballë partisë së gjelbër. Laschet shihet gjithsesi si një kandidat që do të vazhdonte trashëgiminë e kancelares Merkel, pavarësisht se ai është përplasur me të rreth kufizimeve për koronavirusin. Zoti Laschet ka thënë se një nga përparësitë e politikës së tij si kancelar do të ishte mbajtja e Evropës së Bashku edhe e drejtimi i bllokut për te krizës aktuale të shkaktuar nga pandemia.